Shteti dhe bashkia nuk koordinohen me njëri tjetrin dhe potallen me ne. Kështu shprehen banorët e zonës e Kuqit të bashkisë Shkodër, të cilët këtë të mërkur janë zgjuar nën pushtetin e ujit. Banorët shprehen se uji që ka përmbytur zonën ka dëmtuar bazën ushqimore të Bagëtive dhe kërkojnë që të kontrollohet niveli i ujit në hidrocentrale. Të skuadrohet shteti me bashkinë. Kjo është një rrezik i madh për ne, na kanë mbetur të madhe. Dinë zjerrin kuin me këtë milet to. Me fatkesin ton tash jetë. Ta paletizojnë. Lusim e njënja tona, me dy pleqe me fmi me në, kja është një rezik. Uj, në ka dëmtu bazën ushimore të Bagëtive, kash, një pa nivellet, e hidrocentrale vatje, gjithë shatje më varet. Një metër uj kom në bërë, në banjes 30 cm, kash, Bagëtia në uj, sana në uj, bazë ushimore, kalamosje, ta në gjithë janë uj. Shkoja për e të flasin këta, vetëm sa rajna, si sa në si veprim zbajnë. Si rratë, si i kena bo me mu, me djerë, se me të na, po shkojnë da, më zvjen kush mi po, po akten, si ku janë të njerës, që kena bo. Nga ana tjetër, për të parë më nga afër situatë në këtë zonë, ishte dhe nën kryetari i bashkisë Shkodër, Arben Gjuraj, që tha se jemi në kontakt me emergjencat e prefekturës, që rrinë në gatishmëri të shqetësimeve të banoreve. A i kërkoj që të mos të ketë rritje të shkarkimeve. Ne jene në kontakt edhe me Komisionin Emergjensën Prefekturë, po bajmë që është e mujtën përmenej në nga dishmërin korrekt me shqecime që kanë banorët këto. Do të vëmë mas mundësi sa kene në dispozicion gjitha mjetet teknike, po dhe burimit njërzore që të shëqërojnë, le themi situatën gjatë gjithë kohës këto. Unë shpresoj që mos të agravohet më tepër situata. Niveli i shkarkimeve do të vazhdojnë të qëndrojnë për dy ditë në këtë regjim, po them, që është sot. Shpresoj mos ketë rritje shkarkimeve, sigurisht që kërkojmë që mos ketë rritje shkarkimeve. Situatat sigurisht, apo skenarët sigurisht që dihen më mirë nga ato që administrojnë, le themi, digat e larta prej nga vinë dhe prurjet më të mëdha. Ashtu si që shihet edhe në pamje, rreshjet e shiut që kanë rënë ditët e fundit dhe shkarkimi hidrocentraleve kanë sjell përmbytjen e kësaj zone, çka ka krijuar jo pak probleme në shtëpitë dhe prodhimet bujqësore të këtyre banoreve.